Do të flasim për një histori suksesi, për në fakt është një individ. Po, do të flasim për të mirat e jetës në përgjithësi, do të flasim për frymëzimet me një autor, regjisor, producent, bestseller, po ashtu fituesi shumë çmimeve, sipërmarrës, motivues. Ajo është nga Gostivari, do të flasim natyrisht për jetën e tij në Gostivar, për Londrën, për rrugët e Londrës, për sfidat e tij dhe gjithçka tjetër bashkë me Toni Selimin. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Mirë se vjen, Toni. Faleminderit shumë. Një energji e mira në studio, erdhët me një energji të mirë të paktën. Me buzëqeshje, gjithmonë them kur njeriu e pret njeriu me zemër, zemra të qesh. Si po ju duket Prishtina në këto ditë me diell? Jeni natyrisht edhe për punë, por edhe kur vjeni për punë, besoj qefi është i pranishëm, nuk mungon, a? Korrekt. Prishtina, çdo vit që vjen Prishtinë ka ndryshime. Do të thonë nga dalë pamja e Prishtinës ndryshon. Do të thonë nga ana e infrastrukturës, nga ana e lirisë që e shofërinia që dalin në për vende bukra, dalin në mbrëmje. Atë ka rojme prit në kolona se... Edhe ajo e mira. E ka të vetën, do të thonë, e mira dhe e keqja shkojnë një me një. Do të thonë, dy dora e kena. Por është e mira me dominu. Korrekt. Do të thonë, ne gjithë duhet mundohen, pa marrë parasysh sfidat, që ka ballafaqojmë me jetën, të nxjerrim atë të mirën në vete dhe në të tjerët. Kur erdhët në studio në një muhabet edhe me ju, edhe me Ajden, po flisni për këtë energjinë e mirë, se sa është e rëndësishme sot të marrim energji të mirë nga njerëz, sidomos sot në këtë kohë. Pse po e theksojmë këtë që sidomos në këtë kohë është mirë që të kemi energji të mirë, të kemi raporte të mira ndër njerëzore? Është tepër e rëndësishme për shkak se hapi i parë është njeriu që të jap një energji negative. Ai nuk është me veten mirë. Domethënë ne mund të bëjmë ndëgjues më të mirë. Se si zakonisht ne jena mësuar se kena kriju komunikimin e duhur që duhet, që të ndëgjojmë njeriun pse ato flesin kështu. Do të thënë ne kur takojmë njerëz me energji pozitive, neve na mbushet ajo bateria jonë. Dhe mund të rrim në 5 orë, e mendojmë se kanë kaluar 5 minuta. Nga ana tjetër, nëse kena njerëz që gjithmonë ata ankohen, kanë probleme, sende, gjithmonë e çojnë mendjen te gjëja e keqe, neve edhe 5 minuta na bëjnë 5 orë. Dhe me thënë, ajo energji e mirë është një energji e dashurisë. Dhe me thënë, ti kur ndanë dritën tënde, gjën ma të shenjë që ne si njërës e kena. A ka energji të mirë pa dashuri? Po, pa tjetër, ajnë mund është me... Se me kaluar të dashuria, da shta me pytë për njerës që ndoshta edhe na e kemi se dim energjinë e keqe, që do të me punu me vetën që me pas energjinë e mirë edhe gjithmonë me nxjerrë në dritë ashtë energjinë pozitive? Si qenje njerëzore, si zakonisht ne i thojmë vetës se jena mirë. Por kur gjëjat në ndodhin dhe bëjnë të meren jetën tonë, dhe kryojnë probleme dhe sfidat të ndryshme, ne si zakonisht i thojmë vetës se unë nuk jam aj. Do me thënë ne hudhim gjysmën e vetës. Ne duhet të shohim veten si një qenie të plotë. Do me thënë me të mirat dhe me të këqijat. Do me thënë kur na vin të këqijat, është ajo raporti që e bëjmë me të këqijen dhe mënyrën në të cilën ne i perceptojmë gjëra në jetën tonë, dhe në të cilën ne marrim hapa dhe veprime kur ne jena ndrut. Dhe kjo është ajo gjëja kryesore, do me thënë nuk mund ta hudhish gjysmën e vetës, por mund të përpunosh me këto gjëra që ti kur të ndodhe diçka, në atë moment ti ta ngrish atë të mirën. Se si zakonisht në atë moment ne nuk mendojmë. Do me thënë ajo pjesë e trurit ton amigdala, prej frigës reagon. Do me thënë reagon prej gjithë historisë që ke mësuar se si të reagojsh në situata të ndryshme. Do me thënë kur stresohet njeriu, ose kur ke frikë, ose kur dikush të akuzon për diçka, ose të bën një kundërshtim të vlerës që ti ke diçka në vlerë në jetën tënde. Dhe ende ne si popull nuk kena mësuar, do me thënë dialogun, të ndëgjojmë dialogun e mbrëmshëm. Dhe kjo kur fillojmë në atë rrugën e mbrëmshme të ndëgjojmë veten, dhe atë që shohim të një njeri e kena në vete, të mirën dhe të keqen. Ajo fillon të jena afër dritës tonë dhe bëjna një njeri autentik. Do me thënë, çka shoh në ti jam unë. Dhe nëse ne këtë e zbatojmë çdo ditë, pa marrë parasysh kush është njeriu, edhe ata më qenë me vrrullti mund të jesh në atë energjinë tënde pa mos u hyrë brenda problemeve të tyre. Por çka vrem, jo të gjithë njerëzit funksionojnë me energji dhe me një kimi. Do të ka njerëz që kur ju folti për energjinë që mundin me ta jap njerëzit, por edhe ti atyre, do të thonë është diçka e panjohur për ta. Për çka flet kjo? Po për çka flet kjo që disa njerëz funksionojnë me këtë, disa njerëz jo?
krejt vend të mirë të psikologjia e njeriut. Dhe me thënë, ne nëse marrim kohë çdo ditë të mësojmë një gjë për veten dhe si truri jonë punon. Se në kohën e sotshme ne i kena mobitelat. Dhe me thënë, shfrytëzoje për diçka që ti ta kuptojsh se si punon. Nëse shefti shumica e njerëzve ka njerëz që thotë s'diun çka është energji. Nga ana tjetër, ti jepja një telefon edhe ja pyetjen, ka vjen gjithë informata, ti s'ke asnjë farë lidhje me telefonin. Pret arit vjen. Domethënë naër ka biliona, triliona informata. Po gjithashtu edhe trupi jon ka biliona atoma dhe çdo atome ka energjinë. Domethënë ne bëjmë një radiation të energjisë, nuk e di në gjuhën shqipe. Po, a duhet që ky person që nuk funksionon me energji, mbase të kaloj një moment më të vështirë emocional, që mbase për ta kuptuar këtë? Po, ai punon me energji, po nuk është i vetëdijshëm. Nuk është i vetëdijshëm. Nuk është i vetëdijshëm. Do të thënë, po, te disa persona duhet një gjë e tmerrshme të ndodhe. Për shembull, kur punoj me klienta që kanë probleme shëndetësore, do të thënë, trupi jon komunikon me ne, gjithmonë. Shumica e njerëzve në trojet tona janë mësuar me hapa. Do të thënë, çdo gjë shkon në hap. Nuk e shohin se si mendojnë, nuk e shohin ushqimin që e kanë, nuk e shohin se çka duhet me trupin fizik të bëjnë çdo ditë dhe si ta ndryshojnë atë. Do të thënë ti kur je të flet me veten, gjithë problemet do të vinë. Do të thënë ti nuk mund ta ndëgjojsh veten, prandaj ti nuk mund të shohësh një energji tjetër. Dhe nuk e din se si, do të thënë, mënyra në të cilën ti shprehesh ka ndikim të një tjetër. Edhe si zakonisht në trojet tona, për shkak se historinë e kena të turbullt, ne i shfaqim këto ndjenja ke një njeri pafajshëm. Ndërkohë me që ju vetëm bani seansa, ke ndonjë kështu storje suksesi, po besoj që ke plot, po me dikë që nuk ta ka marrë mendja që kime mi nxjerr në dritë gjithat energji pozitive. Kam plot gjë sukseshme me klientën e përbot. Diçka që është më veçantë, që është diçka i kam dy mund të tregoj. Njëna është kliente që menaxhoi Olimpiadën 2012. Ajo u bë me kancer dhe filloi të kape termine me onkologun. Dhe onkologu i tha, duhet punojsh me një ekspert sjelljes që të të ndryshonte gjithë psikologjinë dhe të dalin në shesh çdo gjë që erdhi dhe kanceri. Si zakonisht ne mendojmë vetes se çdo gjë vjen prej Zotit. Por trupi komunikon. Kanceri është mesazhi i fundit i trupit, domethënë njeriu që nuk merr masa, të ndryshon energji që e streson trupin gjithmonë. Domethënë tash kena plot shkenca ka vërtetu shumë sende se si mendja e ndryshon gjithë fiziologjinë e trupit. Por ne edhe në gjuhën popullore thonë, mendja shëndosh, trupi shëndosh. Por nuk e dim se çka do të thonë ajo fjalë. Domethënë njeriu mund ta pyesë veten nëse ke një farë problemi jetësor ose posaçërisht shëndetësor, se kur e hupim në shëndetin, hupim çdo gjë. Çka është ajo ditë për ditë që unë mendoj që vjen deri këtu. Dhe kur fillojmë në atë rrugës së ndryshimit, ne biteve fiziologjinë e trupit ta ndryshojmë. Klienti është shkoi prej kancerit në fazën e 4 deri tash është krejt të shëndosh. Bravo. Në me thëmë punon të duam. Pikërisht për shkak kësaj puna, se base dikush edhe mund t'i duket absurde, për të qenë më konkret. Nuk ka asgjë absurde. Absurde është veç aty ku njeriu nuk ka kalu një kohë ta hulumtone një gjë. Po ne në shoqërinë tonë vështirë besojmë, kështu që... Ati ka diferenca që në tanë botën. Unë kam edhe gjithë testimonit në për mediat sociale. Edhe nga nga tjetër një inxhinier i gasit dhe ojlit. Do me thëna e ka jetua me barna 25 vjetë me OCD, Obsessive Compulsive Disorder, po gjithashtu me epilepsin. A ertë në trajnim ku ishte në Londër Body Mind Spirit Festivali. Edhe aty unë kam dhëmë trajnime dhe në shkuj libra, sende që bëj, edhe mbet deri në fund mbet. Edhe mund ta tregoj lirisht se gjithë bota në atë botë e din se kush jam dhe si i kam ndihmu. Poli, do të thënë, ai nuk mundesh më të funksionone. Edhe punën e hupi, karrierën e hupi, prindët duhet gjithmonë ta këshillohen me ta. Ai nuk mund të dale dhe të bisedone me njerëz. Për 10 vjet që kemi bërë terapia të rregullme, s'ka asnjë farë signal tash të OCD-s, po gjithashtu epilepsia u shëru gjithë. Dhe tash e ka ngrit karrierën, është bë ambasador i punës dhe metodologjisë që i kam zhvilluar dhe që i kam bërë trademark dhe që janë në librat e mia. Atëherë,
pak fjalë, sepse është e vështirë të shpjegohet. Si është kjo rruga do të thotë për të arritur në një sukses që mbase nuk e mendon që mund ta prekësh, edhe në momentin kur ti përballesh me një smundje vdekjeprurse? Së pari është punën se si ne mendojmë. E dyta është emocionet. Dhe me thënë, mendimi negativ dhe emocionet që vinë, ata mund të shkatërojnë biteve fiziologjinë. Hapi parë është, dhe me thënë, ne jena me një rreth, a i rrethi neve në bje shumë strese. Si zakonisht në vendet tona, trojet tona, stresi ma i matë nisën në familje. Dhe me thënë, shofi se sa konflikte ka në për familje, dhe me thënë, vlla me vlla nuk flet, vlla me motor nuk flet, besat me besat, me dajat nuk jena aj popull që para luftës kena qenë. Dhe me thënë, kena pas ma të për ndere, ma të për respekt për sendet. Kemi qenë ma të bashkuar në çdo aspekt. Korekt, po gjithashtu respekt ma të për ke edukatorët që i kena, të mësusit, të mjekët, të një institucion, të ashtë sikur është bërë ekspert për shkak se ka një mobitel. Dhe është një gjë e rrezikshme për shkak se dituria nuk vjen atë shpejt. Dhe me thënë, njeriu duhet të investon çdo ditë për atë gjë që dëshiron ta kryesh. Dhe me thënë, së pari nisën, nëse dëshiron të kesh një vizion të jetës. Ai vizion duhet gjithmonë të punosh çdo ditë të marrësh shapa dhe të përputhish vlerat që i ke, besimet që i ke, me veprat që i ke dhe çdo ditë ti bësh të send. Dhe të mundesh ta, nëse është vizioni tepër i madh, ti duhet ta bësh në bloka të vogël. Për shkak se përndryshe trupi më një reagon e thotë jo. Nuk mund ta bëj, nuk mund ta krijoj. Dhe me thëmë aty vinë dështimi, vinë shumë gjëra tjera, stresi, por ti kur diçka me shpirt dëshiron, me zemër dëshiron, nuk ka fuqi që mund të ndalone. Vetëm që mund të ndalone është limitet dhe kornizat që i kena në kokë. Cili është dallimi mes klientit të huaj dhe ati shqiptar, me që punoni edhe me shqiptar? Pyetje fantastike. Kam kënaqësi, kam tash klienta ma tepër shqiptar në përbot, po sigurisht më varet se është shqiptari që jeton këtu, ose shqiptari që në diasporë. Edhe ati ka dallim. Dhe me thëmë, më kënaqet zemra se disa shqiptar që në diasporë, ata i bine edhe fëmijët e tyre në trajnim. Dhe me thëmë, shumë kam klienta shqiptar që në Zvicër. Dhe mërtë në rastin me një klient që punova, dhe me thënë, më punësun të angrim biznesin, për gjithashtu të ju ndihmojnë në çështje familjare. Se sjellja njerëzore, psikologjia dhe biznesi, leadershipi dhe çdo të cilësi njeriu që i duhet të jetë i suksesshëm, janë puna që e bëj që 30 vjet. Kur ata erdhën në trajnim në Lucern, me gjithë djalin, me gjithë vajzën, tezën dhe hallën, së bashku kanë bërë trajnim, se ata e kanë biznesin e kanë rritë shumë të madh. Zemra më ngrit. Po ata janë tepër mirënjohës, për shkak se njeriu që vlerëson diturinë. Ata do të paguajnë çdo para ta kenë ekspertin afër. Se e dim vlerën e edukatës, e diturisë, dhe çdo gjë që mund të përcjelli që të krijojnë qëllimet e caktuara ata që dëshirojnë. Dhe ti kur e shef rezultatin mbas 5 ditë ose 10 ditë, se trajnimi më ti bëj 5 ditore ose 10 ditore, sefte marrë shumë përqafime. Dhe shumë faleminderime. Dhe me thënë që kur merr shumë përqafime e faleminderime, ajo është një energji që të vjen dhe të jep një kurazh që të bësh më tepër, që të mësosh më tepër, që të bëjmë ekspertë edhe më mirë, dhe të bëjmë edhe, domethënë, zgjedhjen e problemeve më të mëdha. Unë mirën me zgjedhje të problemeve, të leadershipit, të biznesit, të financave, të shtetit, politikanës, s'ka lidhje. Domethënë, sjellja njerëzore aplikohet në gjithë sferat e jetës. Në fakt e mbajtëm si një lloj seance. Edhe kjo ishte, po, një lloj seance. Free që thojnë. Por dua po të ndalim pak tek jeta juaj, nga disa intervista që kemi dëgjuar natyrisht, edhe jeta juaj ka qenë me sfida, me paragjykime për zgjedhjet tuaja personale. Por ja ku jemi sot këtu, cilat kanë qenë ndoshta dy momente kyçe, pak më të vështira në jetën tuaj që ju kanë ndërtuar dhe që sot jeni kyçe që jeni. Do të thotë një person që nëse i lexon në media gjithku shkruhet që shqiptari që e frymëzon botën. Së pari ishte domethënë në kohën e ish Jugosllavisë, në komunizëm, si shqiptar në Maqedoni ne s'kishim shumë të drejta. Domethënë nuk ishte ti hapësirë të krijosh një sukses të madh. Në atë kohë ne kina pas vetë një orë në gjuhën shqipe. Domethënë gjithçka tu për në gjuhën maqedone dhe të lexosh dhe të mësosh për gjuhën maqedone. Unë për herë kërkoj ndjes për gjuhën shqipe kur flasim nëpër televizor, për shkak se nuk jetoj këtu.
Shumica më thënë bravo që nuk e ke harru, se shumica në diaspore kanë harru gjuhën tonë. Por unë tepër e vlerësoj popullin tim. Dhe ne si popull kena qenë gjithmonë në nështrum. Dhe ti kur jem në një vend që nuk të hapin hapësirë, unë u detyrova të shkoj në gjuhën, të mësoj në gjuhën Maqedone. Dhe e bëna Maqedonën si gjuhë amë. Dhe isha një ndër studentit më të mirë në Shkup. Dhe me thënë, në Korçagin është shkolla e famshme. Po aty kam pas gacmime dhe bullizime për shkak se që jam shqiptar, që jam musliman. Asgjë tjetër. Se me vite va mora vendin e parë në Jugosllavi, edhe në matematik, edhe në fizik. Dhe me thënë, garat jugoslave. Dhe ti kur je një njerëz gjumë dhe një shqiptar me një vend, dhe me thënë, shumica të urejnë për shkak se identitetit tonë, ajo të bën shumë jo vetbesim vete. Mënyrën të cilën unë te kalova atë, nëna dhe baba gjithmonë më tregojshin. Tregoa njeriut se kush je me punë, me veprim, me vepra. Dhe me thënë, ajo më shtyni të bëhem nxënës si më mirë. Dhe nëpërmes asaj të përballoj ngutësmimet e ndryshme. Dhe me thënë, pas asaj unë shkova në fakultetin e Zagrebit, për shkak se dallimi ishte si tash ku jetoj në Londër. Në atë kohë Zagrebi ishte qyteti më i lirë, për shkak se edhe aty kur hipan provimet pranuese mora vendin e parë në tabel. Dhe me thënë, në atë kohë ta merrshim vesh 120 student për tan ish Jugosllavisë. Dhe unë ishte numër 1. Ishte një sukses tepër dhe duhet të mësoj 3 muaj deri 6 muaj përpara, për shkak se kam mësuar për garat jugoslave në matematik fizik, ishte shumë lehtë për mua të bëj provimet pranuese në Zagreb. Por në Zagreb unë nuk pash, domethënë, atë shtypje që kisha në Maqedoni si shqiptar. Domethënë, fillova të pranohem. Edhe gjëja tjetër më e likti ishte kur ishte lufta jugoslave. Domethënë, prej fakultetit më morën direkt në luftë. Dhe ti si ri humb gjithë perspektivat e jetës. Besoj që ju sot ndiheni krenarë dhe për faktin që bëni një jetë të lirë, keni bërë zgjedhjet tuaja, keni jetën tuaj me partnerin tuaj, realizoni ëndrat të cilat i keni, që besoj edhe në këtë pjesë paragjykimet kanë ardhur, nuk kanë munguar. Paragjykimet kanë qenë për tepër më. Ka qenë një rrugë abuzive, ka qenë një rrugë shumë tepër e rëndë, edhe përveç që në fakt edhe regjia. Dhe jena një popull që jena ende në zhvillim. Do të thënë Perëndim nuk i ke këto paragjykime. Do të thënë ke një balans që mund shofish jetën se të dush veten ashtu siç je. Dhe një gjë kur hyn në dialog me teologët, me njerëz tepër të lartur në edukat, ata s'kan asnjë farë paragjykime. Se puna jonë është puna e brendshme. Dhe me thënë, një njeri që ka fjalorin e ashpër, ai me veten s'u lidhet asnjëherë me Zotin, pa marrë parasysh çfarë besimi. Dhe me thënë, nëse një anë i thëmë se Zoti ka krijuar diçka, nga ana tjetër me gjykimet tona, paragjykimet tona, e gjykojmë të njëjtën krijesë për shkak se nuk na konvenon neve sipas perceptimeve tona ose vlerave tona. Kush paragjykon zakonisht? Si zakonisht paragjykimet vijnë te njerëzit që nuk e zhvillojnë, domethënë, diturinë dhe dijen në përditshme. Domethënë, nëse ti ke probleme jetësore, dhe hapi parë është domethënë të paragjykosh një njeri jashtë vetes. Domethënë, njeriu që fokuson veten të krijon qëllimet e veta dhe dhe është i përkushtuar në punë edhe në atë qëllim, ai s'ka kohë të paragjykon një njeri tjetër. Domethënë, ne si popull jena në tranzicion dhe bëhet zemra mal për shkak se ma tepër rinia thash e ndryshon atë. Po ndryshon, Jo, po ndryshon, ka ndryshuar për tepër. Domethënë tash kemi ma tepër njerëz edhe kena edhe në rrjetet sociale dhe publike njerëz që e pranojnë veten me atë që janë, pa marrë parasysh në cilën pjesë të ylberit janë. Ndërkohë për ata që ende nuk e pranojnë, cila është këshilla juaj në bazë të përvojës që e ke pas? Çfarë duhet bëjnë ata, të punojnë më shumë me veten? Për çdo gjë, pa marrë parasysh, është çështje e identitetit, është çështje në martesë, është çështje në familje. Hapi i parë është të punojsh me veten që qartësosh se kush je. Për shkak se kur qartëson veten se kush je, vjen me pranimin dhe vjen me dashurinë. Me fat keq ne kena një rrethin që ende shtypjet janë aq të mëdha që shumica e njerëzve se pranojnë veten edhe pse e dinë se janë veten. Domethënë, ta janë dy gjë, asefte ju bani një punë shumë të mirë për ngritjen e dijes dhe ngritjen e çështjeve që populli jon. Së pari populli tonë kisha thënë posaçërisht ata që paragjykojnë njeriu, pa marrë parasysh është identiteti. Neve serbët na kanë paragjykuar, na kanë vrarë. Ne duhet të na lidhet me popullin. Nëse ne duhet të mësojmë diçka prej tjerëve si e trajnojmë popullin, ne duhet ta hapim një njeri të popullit tonë. Duhet jena të lidhur.
Do të thonë, vetëm së bashku ne mund të lehtësojmë si popull. Edhe pse ka ndryshime të ndryshme, ne duhet të jena në harmonizim, për shkak se nëse shkojmë në rrugës evropiane, në Evropë këta çështje janë bërë më përpara. Do të thonë, disa shtete para 100 vjetë i kanë bërë këta send. Do të thonë, jeta personale e njeriut, se tash kena këtu edhe martesa, divorci është duke i rritë. Do të thonë, njeriu ne më para kena pas dashuri, tash edhe interes, tash ka veç interes. Dashuria hek. Do të thonë, duhet kthehena te vetja, dhe duhet kthehena te familja të jetë më suportive, ta kenë komunikimin më të mirë. A ju ka mbështet familja juaj? Si ka qenë fillim familja juaj, a? Si familje shqiptare. Si familje shqiptare, keni hasë Po kam, do të thonë, jam i falemindrues se me motorat dhe me mbesat dhe nipnit kam qenë tepër i lidhur. Do të thonë, kam pas një mbështetje pa marrë parasysh sfidat e ndryshme që erdhën. Sot është një lidhje mirë mes jush, partnerit tuaj dhe familjes, besoj? Korrekt. Partneri është kardiolog? Kardiolog, korrekt. Sa është kjo mbështetja karshi profesioneve tuaja që i keni së cilin? Jena shumë të lidhët për shkak se nga ana e medicinës, kardiologu, do të thonë e bën gjë mrekullueshme për njerëzit që janë të smund me zemër. Por nga ana tjetër, ne tash kena bashku punën për shkak se puna ime dhe kardiologjia lidhen. Po mjekësia lidhen shumë. Për shkak se sjellja njerëzore, psikologjia, do të thënë stresi ndikon përstepërmjet të zemrës. Dhe nëse vazhdojmë në atë sens, edhe zemra, do të thënë, plas në një moment. Nga ana tjetër, korrekt. Unë bëj edhe shihim me para se më erdhi dikush shumica e njerëzve reagojnë kur vin smundja. Do të thënë, njerëzit që punojnë, ata e dinë se më mirë të punojnë tash me një ekspert, që do të thënë më vine deri te problemi. Dhe kena tash klientat, prande Todori vjen me mu në përbot, për shkak se prej para Covidit, kam tash më tepër mjek që konsultojnë me mu privat. Dhe ata e kanë çështjet e veta, streset e veta. Rastësisht, një kliente e Amerikës, që zhvilloja biznesit deri 100 milion dhe me produkte, me naçime, me gjithë së sende, ajo e mur partnerin e asaj në Jamaica kena qenë. Unë isha në trajnim pritë ata ishte vonesë. Ne më shkruan mesazh, më thotë, Toni tha jam vonë. Thash, s'ka problem, ti paguam për këtë se ti hiç po e ardh. Edhe ajo buzëqeshi tha, jo, edhe ditë do të paguaj, s'ka problem. Edhe ndërkohë, ajo vin ka ora 12 mesdite, edhe burri asaj, edhe villa jon ishin së bashku. Nëse kena planifikuar kësaj. Dhe më thënë, Todori ka dalë të notone, a ka dalë notone e fillon të ketë infrakt duke notu. Këj ka me njëherë, si gjithë mjekat, ata ku shohin diçka të smunë, ata me njëherë intervenojnë. E kanë instinkt. E kanë instinkt, ja ka shkutu jetën, gjithë rezorti e din, a ne janë në trajnim s'di më gjë. Edhe mbrapa mas i krym trajnimin, ne takojnë, burri thot, a më shputoj jetën, kjo i thot, kjo është trajneri jem, edhe fillum aty. Pre atëherë, tash 3 deri 4 herë në vit, klientat që i kam në përbot, si zakonisht kam probleme të zemrës, dhe më thuin që ta marra edhe Todori, që në punë të bëjmë edhe nga ana e medicinës, edhe nga ana e psikologjisë dhe shërimit, që ju ndihmoj. Ne kemi, e kam parasysh, që kemi shumë për të folur, por formati e kemi shumë minutazhin e kufizuar, por na presin edhe mysafirët e tjerë. Unë dua t'ju falenderoj që erdhët, që ndat pak kohë. Nëse ka ndonjë aktivitet për cilin dëshironi ti informoni shikuesit që të jenë të pranishëm jeni të lirë, gjithsesi falenderoj që na sollit këtë energjinë e mirë në studion e Kosova Live. Edhe një koment për librin, nëse kemi se... Po, kjo është libri më i ri dhe libri mund mbi 35 çmime tash botërore. Dhe si mjetë kam edhe libër të ri që delë, që do të vje dhe njëherë në Kosovë të bëjmë një promovim, për është libër specialisht për liderat, për bizneset, dhe me thënë fuqizimi dhe ngritje e biznesit të shpejtëm, dhe gjithashtu për njerëzit që dëshirojnë të shkojnë për një ide, deri në filantropi. Dhe me thënë si e ngrim biznesin, si e ngrim suksesin, finansat dhe çka duhesh bësh në biznes, që ti të bësh filantrop. Shkurtimisht, ku mund të kontaktojnë të gjithë ata që janë të interesuar që të punojnë me juve? Mund më gjejnë në rrjetet sociale, shkojnë te webpagja toniselimi.com. Okej. Toniselimi.com. Toni, të falenderojmë shumë që ishe sot prezent. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit e juve.